Kandidati për president Blerim Reka mbrëmë vazhdoi fushatën e tij në Brvenic. Gjatë fjalimit të tij, Reka tha se koncepti për Republikën është universal për të gjithë qytetarët, për sundimin e ligjit dhe drejtësi për të gjithë. Koncepti për Republikën në thel ka ligjin, që do thotë sundimin e ligjit. Prandaj dhe kam thënë, një Republikë për gjithë, me ligjin mbi të gjithë. Pse është kjo aq e rëndësishme edhe për shqiptarët, edhe për drejtat tona kombëtare? Sepse për 18 vite partitë politike shqiptare në pushtet vetëm kanë shitur patriotizëm, por nuk kanë bërë asgjë për çështën shqiptare. Pse? Nëse i shikoni si në mandatin me vëmëron, si në mandatin e tashëm i LSDB, partitë shqiptare kanë tensionuar, kanë nxehë situatat, kanë ngritur tensione për çështje kombëtare, ndërka që nuk ka zgjidhur asnjërin, por i kanë rregulluar bizneset e tyre tenderike. Edhe në këtë tubim të pranishëm ishin kreu i Aleancës për Shqiptarët Ziadin Sela dhe lideri i lëvizjes Besa Bilal Kasami. Jemi këtu që të vazhdojmë këtë mision shumë të rëndësishëm, të cilën e kemi nisur bashkërisht me kryetarin Aleancës Ziadin Selën si di subjekte politike që të përkrahim një kandidat për president profesorin Blerim Reka, sepse ne duam të tregojmë se mbi interesat partijake janë interesat e shqiptarëve dhe interesat e gjithë qytetarëve të këtij vendi. E nderuar profesoresh, nuk e komplikon gjuha shqipe situatën në Maqedoni, por përkundrazi e pasuron si shtet. E pastaj duhet ta kesh të qartë që gjuha shqipe në Maqedoni akoma s'është rregulluar. Sepse vazhdon të jetë ai definicion ofendues për gjuhën shqipe, gjuha të cilën e flasin mbi 20% e popullatës dhe që është e ndryshme nga gjuha maqedone. E para punës duhet ta dish që diku 30% nga numri i përgjithshëm i popullatës në Maqedoni nuk është minoritet, as ka përqenë kur, dhe nuk mund ta ketë statusin e minoritetit shqiptari i cili jeton në turë Republikën e Maqedonisë. Sepse, një popull i cili ka kapacitetet të destabilizoj shtetin, nuk mund llogaritet minoritet. Në këtë tubim, Reka tha se thelbi i fushatës për president do të jetë se si presidenti i ardhshëm do të sillet me fatin e prokurorisë speciale publike, për të cilin tha se po bëhet tregti me vota, për të shpëtuar lirinë personale nga burgu, duke flijuar sigurinë kombëtare.